1-3 shqiptarë deklarojnë se kanë dhënë rishfet në qeveri apo në zyrat e pushtetit vendor. Është ky konkluzioni i një anketimi të kryer nga Instituti për Demokraci dhe Ndërmjetësim për vitin 2020. Ai zbuloi se numri i personave që u detyruan të paguajnë për shërbime publike u rrit nga 19% që ishte në vitin 2019 në 32% në vitin pasardhës. Në raport thuhet se rishfeti nuk jepet për të përfituar diçka që nuk u takon qytetarëve apo për një shërbim më të mirë e më të shpejtë, por sepse zyrtarët e kërkojnë haptazi. Arsyeja kryesore për dhënien e rishfetit sipas të anketuarve ishte se u ishte kërkuar një gjë e tillë. 46.8% e anketuarve që treguan se kishin paguar rishfet raportuan se u ishte kërkuar të paguanin. 25.3% raportuan se kishin dhënë rishfet për të marrë shërbime më të mira në të ardhmen dhe 16.4% raportuan se kishin paguar rishfet për të shprehur mirënjohjen e tyre te zyrtari që u kishte shërbyer. Por ndërkohë që paratë dhëna në drejtim të administratës shënuan rritje, besimi i shqiptarëve te institucionet publike pësoi një rënje të mëtejshme. Krahasuar me vitin 2019 ka rënë besimi te policia, institucionet e kujdesit shëndetësor, media, qeveria qendrore dhe forcat e armatosura, ndërkohë që është rritur besimi tek institucionet fetare. Policia e shtetit mbetet struktura që ka humbur më tepër besueshmërinë e qytetarëve. Rreth 53% e të anketuarve deklaruan në 2019 se kishin besim të uniformat blu, por pas vitit të pandemisë besimi ra në 43%, duke shënuar kështu nivelin më të ulët që nga fillimi i vrojtimit në vitin 2015.